vetën po jam ora krejt, dola me femin eget. Ja, da. Fullo bud, krejt ludin e dino, damin. Femi, revolvera. Hazmata që e në, të dhe. Po, për gjithë kante. I qala s'kum pa kërkun në parru, se mi vra ata me japun green cardat. A, të aksu me lukëtë. Ja. I e që dy veta pështë atë antena. Qa dy veta, pështë ava. Që ju e në full gear? Vesa të presë. Joni është full gear, moj. Njoni në... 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 Njoni të baza e nika ta. Të kanë marrë red kartin, gjatë të riska pizit që të në e mora. Mumi, apo më bom cover, hip nalt, hip mi uksum. Nalit drite. Mi uksum jam. Okej. Ja, da, da, da. E kum rock dyja. Ja, da, e da ti. A mu ish më më pështu të e më knock, knock, knock jam. A të më shohesh. Po, bre, vudi jem të të shtu. Thanks. Mushu, mushu, reqat jem, mushu, mushat e të unë. Okej, okej, po mushna. Green card e në kumar të adish. Okej. Qi, qi, face mask ka pose, dita. Mere krejt, mere krejt, o të këmë pose, po më bëjt. Har. Pasëm pas dhëm. Vetë është rinjë edhe. Që pësha, pësha, pësha. Oh, raid. Qysh raid? Hajde, hajde. Raid me eksploziva. Mumi, atë... A përdo s'ma u stash të në raidin? Po, s'ti në raidin, me të raidin shte. Mumi, mu s'ma më nashëm. Unë veç po marim, po shi. Rani bëgjur. Ekej, ekej, dy veta një në rrugë, tre veta. O, dy veta ma zma të ju shku, hej. A e ka ishini? Ja. Qysh bre, qyrë nonë në vjetë 150. Pisha, pisha. Mu mi është kosh. Po, ashtë vos. Në kam po. Kosh. Shef, në qëtonët në bojnë poshë atë i da. Qe pisho, një azma për pora? Një azma. Edhe një është tu. Një shot dead një. Atë mirë tja të një ta? Ne. Okej, dy jënë dead shtu. Në rape. Një shot e go. Hit. Bese që. Bese që dead është. E tja u gjej birën të. Ajë, dead një. Një kanë push tash? Kanë push? Një rrëgjo. Që këte krytë e tem është? Për miqë të? Rrëgjo. Headshot dead take it up. Ja dhe një e kom qëtu? Bra. Bra. Ja dhe një e kom bytë të dëruqit. O, full, full, si fur, teon, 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 putët, teon. Si fur? Teon, merë një sene, shtu. Ujti! O, mos rreni këtë një vetë, ja o, dreqë, shkullën. O, këtë më eksplozion? Merë një, e ikni. Okej.
se stil çıkı. Evet. Ha. O sürünce. Nisek esplöz düz tek ay komana ala nisi for. Kuş paçat bu tabi. Kuş paçat Ce n-a ce-am? Tra poche mea la vădă. Da, da? Ej, jen të orë që atë njështë të klejna tre. Ej, ok, ok, për presin, për presin. Jen të orë të klejna, jen të shkon tre një orë, që rëmën të tre një orë? Qështë, ka e shëllë, bu. A, për shëllë, për shëllë, për zëcinoni, për zëcinoni të orë, të orë, të orë, bukro. A, ok. Dat një? E ki ofër shtu? O të në posë lajnë. Shtu ofër është janë, fërë. Nuk ka hirë në e ka hirë. Njënit të ato. Posë një dronë në shtë? Të në shtë pashtu në? Në kur të ki? Bon, të rrujë, zë më ka shë. A e një dek? O, që të e ki? Ka të ki? Një dhe nëk jam. Da dhe ke jam. Adonis, a me shmarë më kështu? Shuj, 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 shuj. Jo, të trupi jam, qërë e mopë. Da dhe një. A se shkur kush me mlidh luta? E mirë, shumë lohësh, përë dhe dhejrit, shumë lohësh. Kili shumë të kukat të dhe. A mure? E ke mura. Bravo atë. Në e ke e në mërë. Dikush te on mumi. Ja dhe kja. A të njështë në mërë. Kështë në fërë. A ju përë, po. Veç të borrisë u dërëzohë. Që full kirë që bolti, aaa bolti. Shko mërë e kirin që ti, për parë, që të. Bravo. Mjali. Dë. Dë mjali. Full gear. Dhe një? Dhe një? Bubu. Dhe një? Me ma zvolle. Dhe një? Skrapeli. Rejt unë dhe. Me dhvin. Skrapeli dhjem. Me një ajka. Dhe një kompjumë. Karo, këtë në mu. Në në volë të përsa. Do përë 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 përë. Këtë të njani. Dhe se ko? Këtë edhe njani. Këtë edhe njerë. Vinë që sësh projektin validit qëtash. Jem ati bëjt pushy rune. Mosu këtë repse të vetë e në dhe shumë të qi. Dhe shumë e për mi kryurë. Unë jam, unë jam. Për mi kryu, për mi që dojë kja të, drejt!
Lad njani. Kom ka push. Veç edhe çkyo, veç edhe çkyo. I pembi. Push Nikkei. Headshot, headshot. Qa i pembi. Qa t'ke ke loot, Nikkei. O është gërë. Që push kemi atë. Jo, jo, s'kose, të dënë, është dënë, është push. Qkuja më në dite. Peshu. Dead, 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 dead. Së është dead? Po, bre, dead është. Unë e përdi të jetë, mëne. Pu, pu, njën e dish. Përmash, përmash, druju. Kome, e pishu pojtit. Bravo. Let's fucking go. Po, kujdes, kujdes, unë e përdi e nësat, kujdes, dhe. Unë jam pusht, unë jam pusht. Vesë duhet më transferu. Oh my god, for loot, oh my god, for loot. Uje, uje. Po ka një karusha. Dead njani. Dhe një karusha. Dhe honë rrë. Don't shoot the cop, body shot. Oh, hip, oh, hip. Hit, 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 Rakit! Rakit! Hey, what the fuck, babi, Rakit! Oh, kan jag boj en raid för mig till helit. Dapp! Oh, fuck, jag kan boj en raket på bokit. Att det är med raket, alltså, ska han ryser. Smojn med en ardu. Ingen affär! Aki, pak flumma, droga! Kursu, tjej neger! Det är med raket. Një full grota gjë. Ta të rita, të rita. Të dy, ofër ti, ofër ti. Mëte që ta pinja o të ta. Jëmë mund. Mëllë, amita një full dead. Ka mitë bejnarë. Bravo! Extrem low, extrem low. Kush më dënë lower? Ti shina dhejt. Nalt, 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 te! Kush e qaj nalt? Vona, vona. Oj! Jebre, mon, jebre. Jebre, mon. Dead, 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 dead. Oj, jom dhe o gotja. Ne, ne. Potre. A ti nuk po e kanë bërë, nuk po e dëmaj të kanë, a ti shpa pik pjesi kanë, që shumë transferu bërë. Më transferu në e për tjetë. Mosh një sa në shakunin me marë. Ishtë më bërë. A ti, ti mes, ti mes, ma pëhim. A e një gotë të jem, ajde. Ta të dhe zesë të apelin. Headshot? Bra. Headshot dead. Shko do. Ajde, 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 për tjetë. E vado! Ka dush nesë! E ku përgojnë, a ku e rëtë e deshë? Ja. Ora, të që e ilu të lighthouse. Më në shojnë në skafele, dhe shmë nërë në e ku tjetë. Për ndaj të nxezë në Gjermani. Merë lo green, këpë e marrë. Kom dhe në rëmë e qërë. Uha, u të tumë bërë. Më bja që të mejtë dhe, për hajrë. Këtë një të dru që të dikosh. Këse dru atë. Që kanë akqy neve janë. Bashkë kanë akqy neve janë. Open field. Këtë rame mëjtë e helio kanë. Këtë shumë, këtë shumë, këtë shumë. Këtë shumë, këtë shumë. Këtë shumë, këtë shumë. Elore, elore. Elore, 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 elore,
Ja pa kolo vrën kini po t'jam, qa? E? E? Po, as back move. Po ta bëj një back move. Këtë po? Oh, I'm dead! Jem low. Shkom back. Get dead. More arms, done. Tony, eh? Headshot shot dead. Yeah, oh, second, I didn't beg again. Po të dalim, pret. Ka e lo. Pej teje, 4 vej, 3 vej. Roke, brad. Hit! A ma shtot dhe. A deke? Jo, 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 jo.